shumë se 400 milion euro të inceneratorve. Dhe ky do të jetë kontributi personal i Zotit Ahmetaj dhe i Zotit Klodian Zoto, që gropa mos jetë kaq e thellë. Këto para që janë planifikuar t'ju merren shqiptarëve, një pjesë prej cilave janë hedhur tashmë, madje në disa raste edhe pa filluar punë akoma, me kompani offshore, këto para nuk mund të shkojnë më. As të Klodian Zotka apo Zoto, as të ata që fshihen pas tij. Kështu që Zoti Ahmetaj ka një kontribut personal për dhënë në që gropa të jetë jo aq e thellë sa që kanë planifikuar edhe para pandemisë me PPP-t, me koncesionet dhe me tenderat korruptiv. Zoti Pasha, ju duhet me edhe një pyetje tjetër. Sot zyrtarisht mbyllet procesi